Çdo krijes do ta shijoj vdekjen, ju ktheheni të gjithë tekun, dhe ti je i bin tashmë që i ditë do kthehesh ke i madhi Zot. Dhe ty kur thuhet do vdesësh, ti bëhesh modest. Ty kur thuhet do vdesësh, ti fal namaz. Ty kur thuhet do vdesësh, ti jep zekat. Ty kur thuhet do vdesësh, ti shkon në haxh. Kur thuhet do vdesësh, ti agjeron Ramazan. Kur thuhet ty do të vdesësh, ja pull duar nënës dhe babait. Kur thuhet do vdesësh, sillesh mirë me bashorten. Kur thuhet do vdesësh, don vllajë motër. Kur thuhet do të vdesësh, mban lidhje farevisnore. Kur thuhet do të vdesësh, nuk mashtron ti më. Kur thuhet do të vdesësh, nuk intrigon ti më. Kur thuhet do vdesësh, ti largohesh nga smira, nga zilia, nga urrejtja. Kur thuhet ti do vdesësh, zbon me përgojim, thash e them dhe shpivje. Të begaton i madhi Zot ty dhe të lartëson. Dhe ti nderohesh dhe je gjallë. Apo jep shpirt, ti je i nderuar ke i madhi Zot. Ti je i nderuar ke njerëzit dhe ne vazhdojmë rrugën e pastër. Të mirë, të këndshme, të shkëlqyeshme, të shëndrishme, vizionare, të mençur, të moralshme, me karakter, quhet Islam, e inshallah i madhi Zot na bën të ecim të amin. E kulumat e stemi unë, wa astaghfirullahi li wa lakum wa li sairil muslimin.